Dhe ndalemi pak tek zhvillimet politike të orëve dhe ditëve të fundit. Bashkohet në ditar sot Pandi Gjata, producent në 2CNN. Mirë se vjen Pandi. Mirë se gjitha, Denisa. Dhe për ta nisur sigurisht me diskutimet, së pari në kampin opozitar, Sali Berisha e ka bërë të qartë se primaret brenda PD-s për bashkitë kryesore të paktën do të mbyllen brenda muajit tetor. Është vonë, shpejt, është koha e duhur? Gjithmonë është bërë ajo pyetja se kur do të mësohen emrat e kandidatëve, do të mësohen disa ditë para çeljes së fushatës zyrtarisht për zgjedhjet e ardhshme, kështu ka ndodhur në kohën e Bashës kur ishte kryetari i Partisë Demokratike, apo do të mësohen më herët. Zoti Berisha e ka premtuar që do të jenë emrat publikisht herët për kandidatët për kryetar bashkie për zgjedhjet e ardhshme vendore dhe duket se me procesin e primareve do t'i bëj publike sa më herët ata padyshim që emrat duhet mësohen shumë shpejt para datës së zgjedhjeve, të mësohet edhe zgjesi, ai që do të votojë, të mësohet me profilin e kandidatit, të mësohet me atë që do të ofrojë kur të vinë edhe ditët zyrtare të fushatës për zgjedhjet lokale. Sidomos Partia Demokratike ka nevojë që t'i nxjerrë në situatën e saj të brendshme pas gjithasaj se çfarë ka ndodhur shumë herët. Pra, mendoj që është koha e duhur nëse zgjedhjet do të jenë në fund të prillit apo fillim të majit të vitit tjetër, është kohë e mjaftueshme që elektorati zgjesi të mësojnë emrat që do të kenë në kutinë e votimit për t'i votuar, apo edhe t'i dëgjojnë për debate televizive, të kenë mundësi për t'i takuar edhe nga afër, jo vetëm në ditët e fushatës zgjedhore. Mendoj që është kohë e duhur për t'i mësuar këto emra për kandidat. Deri tani, teksa diskutohet shumë për primaret brenda PD-s, nuk kanë munguar edhe kritikat. Primaret e Partisë Demokratike janë parë ndoshta edhe si një mur ndarës mes PD-s dhe aleatëve. Jo të gjithë janë dakord me primaret e PD-s. Mendon se do të shërbejë si një ngërç edhe në marrëdhënien e bashkëpunimit mes tyre? Po, primaret janë një ngërç brenda demokratëve, në radhë të parë dhe pastaj edhe me aleatët. Kemi ftesa publike të Zotit Berisha, ku thotë që të gjithë demokratët të bëhen pjesë e primareve. Ai ka përjashtuar nga ftesa e tij publike vetëm një emër, është emri Lulzim Bashës, ish kryetari të Partisë Demokratike, deri në momentin që ai sipas Berishës të sqaroi historinë e 500.000 dollarëve financime me para ruse të Partisë Demokratike, siç u ngrit edhe shqetësimi i javëve më parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që ngërçi i parë është a do të bëhen gjitha palët në këto primare, a do të jetë grupi Ali Beaj, a do të jenë deputetët e papozicionuar ata që do të marrin pjesë në këto primare, dhe më pas është ngërçi i dytë me aleatët. Me Zotin Meta duke se është e ka përcyer historia, kam përshtypjen Zotin Meta është rrequr nga kandidatët e partisë së tij, Partisë së Lirisë për bashkitë në vend, duke se synimi i tij do të jenë vetëm votat për antarët e këshillave bashkiake aty ku edhe fuqia është e madhe në vendimarrjen e bashkive të reja që do dalin pas zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Ka ngërçme disa prej aleatëve, Zotin Duka mos gaboj është më i drejtë për drejtë, pasi edhe aleatët mund të pretendojnë në një bashki, jo të dorës së parë, jo bashki kryesore, por do tjetë e vështirë që të ndahet kjo tort kur Ilir Meta ka bërë atë tërheqjen e madhe deri në këto momente që nuk kërkon bashki me kandidatët. E beson në fakt Pandi Ilir Metën kur e thot këtë, që nuk do të nxjerr kandidat, por do të mbështesë ata të PD-s? Po, deri tani priremi ta besojmë Zotin Meta, në gjendjen që ai gjeti LSI-n edhe tashmë Partinë e Lirisë, duket se fokusi i tij është për ta riorganizuar dhe për ta ringritur atë në bazë, pra për të marrë sa më shumë vota si Partia e Lirisë, edhe kjo do të përkthehet në antar të këshillave bashkiak pas zgjedhjeve të ardhshme lokale, kurse për aleatët është edhe ngërçi më kryesor, aleatët e tjerë të Partisë Demokratike, ku duhet të nënvizojmë që në këto negociata të deritanishme ka vetëm një emër që nuk është paraqitur për të takuar Sali Berishën në zyrën e tij në Selin Blu, është Shpëtimi Drizi i PD-s, të cilin ju e intervistuat para ca ditëve, dhe nëse Zoti Berisha i takoi të gjithë me radhë me Diun, Shehin, Dukën, Ndokën, mungonte emri i Drizit, PD-s aleatit të Partisë Demokratike. Zoti Drizi ka dalë deputet në zgjedhjet e fundit nga listat e Partisë Demokratike, por ai nuk është faqur në asnjë prej këtyre takimeve, madje ka lënë edhe të hapur mundësinë e bashkëpunimit me të gjithë, duke thënë se është edhe për një tango tjetër apo për një marrëveshje tjetër sërisht me socialistët. Kështu që aleatët e tjerë të gjithë të Partisë Demokratike priren që të opozita të dalin me një kandidat, pasi sa më shumë emra nga gjiri opozitës të ketë në këto zgjedhje.
aq më të fragmentarizuar do të jenë ata, aq më shumë do të shpërndahen edhe votat e opozitës. Përveç faktit që për PD-n këto janë primaret e para, flas përveç atyre për kryetar të PD-s në DEG. Më herët ekzistonte justifikimi që nëse emri i kandidatit del shumë herët për në zgjedhjet lokale apo edhe në listat më pas për deputet në zgjedhje parlamentare, nisin përçarjet brenda grupit. Mendon se do të shmanget kjo këtë herë, duke qenë se emra do të mësohen muaj më përpara? Po, demokratët e Berishës e ka një test që ka 6 marsi me primaret e para, edhe pse ishte një proces i kontestuar, i mbajtur një kohë shumë të shkurtër për vetë rethanat që ishte partia demokratike në atë kohë, edhe sot nuk është se rethanat janë më të mira, ka një detaj që përveç antarëve të partisë demokratike do të ftohen të votojnë edhe simpatizantët, o nuk e di se si do të organizohet pjesa e simpatizantëve, pasi PD-ja e Berishës sot ka një problematik të mbartur nga koha e Lulzim Bashës për le të themi atë që mund të quhet listën e antarëve databazën me emrat e antarësisë së Partisë Demokratike. Kjo u paqë nga zgjedhjet për kryetarin e FRPD-s në fakt. Pikërisht ishte një precedent i ditëve më parë, por ndërkohë se si do të organizohet dhe kush do të quhet simpatizant i demokratëve për të marrë pjesë në këtë votim, si do të jetë vota e një simpatizanti e barabartë me votën e atij që është antar për një jetë i Partisë Demokratike, këto janë pastaj për tu parë, por gjithsesi më mirë shernajat nëse kanë plan të ndodhin për të kontestuar një emër apo një kandidat për një kryetar bashkie, më mirë të ndodhin tani sa të ndodhin ditë para çeljes fushatës zgjedhore, por nuk besoj që do të jetë ky debati më i madh. Debati më i madh është a do të bëhen bashk palët në Partinë Demokratike. Ka shumë zëra që thonë për hir të zgjedhjeve dhe për hir të një kundërshtari që ne kemi vetëm Edi Ramën, duhet bëhemi bashk, por a do të bëhen bashk? Ka tentativa, ka një ftesë publike të Sali Berishës për grupin e Ali Bejajt që të ulen dhe të flasin për atë që është një ndër reformat kryesore që diskutohet sot në parlament, reforma territoriale. Pala Ali Bej, pala Berisha nuk kanë diferenca apo ndarje të mëdhaja rreth asaj që ofron për reformën territoriale. 94 bashki kërkon pala Ali Bej, 95 zoti Berisha, ndahen shumë pak për numrin e rajoneve. Berisha është në 5, pala Ali Bej është mes 6 dhe 3 rajoneve me këtë ndarje të re territoriale. Gjithsesi, unë nuk e shikoj më shumë se një ftesë për reformën territoriale, por e shikoj si një ftesë sa do mund të ulen palët me preteksin e reformës territoriale për të patur një bashkëpunim lokal për zgjedhjet lokale, le të themi, të vitit të ardhshëm. Po shqyrton thua pala Ali Bej-a e këtë ftesë, Pandi? Po ne detajet publike nuk dim. Dim që zoti Berisha ka thënë që negociatat po i zhvillon Edi Paloka, kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Rifemelimit. Zoti Paloka nuk është prononcuar për këto deklarata, nuk ka thënë se kë po takon, ku është takuar. Zonja Dhurata Çupi javën e kaluar kur ne pyetëm ishte e hapur mbas ftesës së Berishës që demokratët të ulen, a do të ulen në kryesinë e kuvendit, a do të ulen në selinë e Partisë Demokratike që ne po shikojmë edhe në këtë moment në ekran, nuk ka rëndësi vendi se kur. Palët kanë shprehur gatishmëri për cilat do të jenë modalitetet si jo të ulen, si jo të shkojnë me një draft për reformën territoriale në parlament. Kujtoj që Tauland Balla jo më lart se sot paradite deklaroi që javën e ardhshme do të ulemi me palët, pra palët socialistë dhe demokratë, opozitë dhe majorancë do të ulemi në tavolinë për të diskutuar siç tha ai numrin e bashkive që propozohet të shtohen me këtë reformë territoriale, por s'është e thënë që edhe të ketë një propozim siç tha zoti Balla për të ulur numrin e këtyre bashkive, pra nga 61 në më pak se 61, pra palët do të ulen javën tjetër me njëra tjetrën, se çdo të bëjnë palët brenda Partisë Demokratike besoje kanë javën finale për të ulur dhe për të dalë për të dakordsuar me një draft të përbashkët. Nëse ja arrin për reformën territoriale, mendoj që është një hap plus dhe një hap goxha para dhe e para ulje e palëve me gjithë të konflikte dhe krizë më shumë se një vjeçare që i ka përfshirë. Shumë shkurt, Pandi, duat ndalem edhe disa çështje të tjera. Së pari, kanë filluar të qarkullojnë emra për kandidat të Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës. Disa thonë se kandidati duhet jetë larg politikës e mundësisht të vinë nga shoqëria civile. Mendon që është një zgjidhje reale kjo për opozitën? E ka provuar edhe më herët. Po, emrat kanë filluar të dalin nga brenda opozitës, kanë filluar të dalin dhe emra që mund të jenë afruar në Partinë Demokratike të zotit Berisha, dalin nga vet individët që kanë ambicie, dalin nga grupimet që ata i mbështesin, po dalin edhe nga kundështarët, si që është
rasti i Ilir Ali Mehmetit që thuhet se ka dalë si emër jo nga AI apo nga Partia Demokratike, por nga pala tjetër e të majtëve për ta djegur apo për ta konsumuar në këtë debatin e madh mediatik, siç ne po flasim që sot për emra. Mendoj që e rëndësishme sot është emri i një kandidati dinjitoz, i një emri përfaqësues. Nuk ka rëndësi për mua të jetë i radhëve të Partisë Demokratike apo jashtë tyre, nëse demokratët do të kenë një emër që është edhe jashtë politikës apo jashtë rreshtimit partiak, padyshim do të jetë mirë. E rëndësishme është që një kandidat t'i përfaqësojë të gjitha palët e opozitës dhe ta mbështesin të gjithë këtë emër dhe jo më ta luftojnë apo të kenë flirtime me rivalin e tij. Edhe pse është e vështirë, por nëse në realitetin e politikës shqiptare është e vështirë për emrat që vijnë nga jashtë politikës, por nëse një emër dinjitoz merr mbështetjen e të gjithëve, padyshim i shërben edhe cilësisë së garës në zgjedhjet e ardhshme lokale, mendoj. Nga ana tjetër kemi Edi Ramën që duket sikur e ka të qartë se kush do të jenë kandidatët e tij. Sa avantazhi jep kjo Ramës përballë opozitës? Por ama është në avantazh, është në avantazh edhe për historinë në cilën ndodhet opozita, Partia Demokratike. Nëse kjo opozit do të vazhdoj të jetë e ndarë, apo nëse kjo opozit do të nisë një betejë tjetër, pasi kujtojmë që në datën 3 nëntor kemi një seancë të parë në gjykatën e apelit për një nga ankimimet e konfliktit të brendshëm në Partinë Demokratike. Nëse kjo histori gjykatash do t'i ndaj palët edhe më shumë, atëherë loja padyshim shkon në adresë të Zotit Rama. Ai ka filtruar, besoj, më mirë se askush tjetër në Partinë Socialiste, se kujt do t'i besoj një mandat tjetër, se kë do të ndryshojnë, e deri tani mund të flasim vetëm për një emër që nuk ka shanset të kandidojë për një mandat tjetër, është Dritan Leli i Vlorës, për shkak të marrëdhënieve që Zoti Rama i ka publike me kryebashkiakun e Vlorës, ku ai është deputet, vëmendjen më të madhe si kryeministër e ka për investimet dhe gjithë projektet në qytetin bregdetar. Nuk dim të tjerë, ka patur në fundjavë një takim dyditor në Durrës me gjithë kryebashkiakët dhe drejtuesit politik të qarqeve për një bilanc të premtimeve, punës që secili prej tyre ka bërë. Nuk besoj të ketë dhënë sinjale se kush kandidon dhe kush nuk kandidon, por megjithatë disa ide të qarta besoj i ka. Disa sinjale padyshim edhe në komunikimin që mund të ketë patur me njërin apo tjetrin, ata e njohin mesazhet që përcjell Rama edhe kur nuk flet drejt për drejt. Dakord. Pandi gjata, të falenderoj si gjithë një kënaqësi që jemi ne për të bërë bilancin e politikës këtyre ditëve dhe do të shihemi shumë shpejt besoj, muaj të vrullshëm na presin nga politika, apo jo? Të falenderoj edhe unë padyshim. Faleminderit.